Ministri Adonika Gërvalla nuk është në zyrë, por para saj po zhvillohet një protest. Para objektit të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës të enjtë mbledhën zyrtarë dhe diplomatë që janë pjesë e shoqatës sindikale të anëtarëve të shërbimit të jashtëm. Ish ambasadori Albert Prenka ju shpres se në MPJD është instaluar sistemi frikës, shantazhit dhe kërcënimit. Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës fatkeqësisht është instaluar në mënyrë të jashtëligjshme sistemi friksimit, shantazhimit dhe kërcënimit të privilegjeve të pamerituara në mënyrat nga më të ndryshme ndaj zyrtarëve tonë. Ai paraqiti edhe 14 kërkesa të shoqatës sindikale të anëtarëve të shërbimit të jashtëm përmes të cilave kërkoi të ndërpriten shpalljet e konkurseve në mënyrë të kundërligjshme. Të shfuqizohet më një herë nga qeveria e Republikës së Kosovës rregulloria nisi për 2022 mbi riorganizimin dhe sistematizimin në MPJD. Kërkojmë që fillimisht të nxjerrët ligji i ri për shërbimin e jashtëm, që ka qenë plan i kësaj ministrie, që në qershorin e vitit kaluar të nxjerrët, të ndërpritet më njëherë sulmi kundër aktivitetit sindikal. Në përkraje të tyre erdhen edhe përfaqësuesit nga Bashkimi i Sindikatave të Pavarura të Kosovës. Kërkojmë kësaj ministrie që të ndalë këto ndjekje, të respektoj këta diplomat, të respektoj kryetarin e këshillit, kryetarin e shoqatës sindikale, të respektoj mbi të gjitha ligjin dhe bëjmë apel dhe kërkesa jonë si Bashkimi Sindikatave që aja ta anuloj atë vendim dhe ta kthej zotrin Maloku në pozitin e tij të mëparshëm. Edhe nga shoqata sindikale shërbyesve civil kanë kërkuar revokimin e të gjitha vendimeve përmes të cilëve zyrtarë dhe diplomatë janë larguar nga puna në këtë ministri.